nuk është emision sportiv, është original show. Mi më rëmë dhe mirë së ardhë. Kejtë ju, qeni të në shiku, kujdese po përvluhni me qaj. A po, qëka është basketbolle? Ky ven ka njerëz sportista të mirë. Balaj më bo zemra malë. Sinqerisht. Qëllimisht e fillova misionin me këtë video terminuqe ku janë në aksionet më të mira, ndër më të mirat, e një basketboliste je, që me bindje të plot, është të nabo krenar, po kam nabo dhe ma shumë, përëndon shumë, ka talent, nështë asë jam kompetent me vlerësu, po një faku e unë e kom lu pak basketin, qëtën ma halë, po i di pak do. Gjona dhe teknikat të saj janë jashtëzakonisht të mira. Kështu që me mu sonte është Etna Recepi, basketboliste. E kom thonë që është në fillim kërë e kom fillu këtë emision që po e përsëris, original show, një ndër synimet kryesore që e ka, është promovimi i talentve, i njerëzve që i kanë që me kallëzu, për talentet që i kanë. E për qatë arsye, sonte në original show, është Etna Recepi, kena me folë për basketbol. Etna, faleminderit shumë që i ardhë në original show, më ke ndërru shumë. Mas pari faleminderit shumë për ftesën, që më keni bo. Ti, që i ka mirë, s'patën e punë atë mesme, veç me tëpë me lua. Hisë, ba, hisë s'kishëm me s'ka më matë veç me tëpa? Jo, s'kishëm. Fatë këtë t'ishtë. E gjithë i tëpë, që ti hajtë tëpë, kështë pëllu i tashë. Po. Po. Këtë në. Në këna me bu pak a i gare, po për mes a i gare s'kena më unu me nëzirë gjona interesante për ty, për sportin që ti e dënë shumë. Pse bashkë basketbolin? Se mu për vetim shko njerë a shumë, e se thashtë që e kom lu, po për shka që më ka shko njerë a kom do? Qysh, aj fakush i vëgël, hajde me ko futbol, po është, atin, porta pak me amodhëm, ki fërt ma shumë hapsin, po. Shko më në në shtina fakush i qysh. Po që da që është ma probleme e për kështë, tani thash ajtë basketin se këm qef senet ma të problem, po, që mi zgjidhë vetë, mandej. Më shka një ratë për një pun tjetër, basketbolli. A janë vetë vetë fushë? Po. Dojta. Kërejt në ojnë mas një tupi. A zba mja allot tonë dhe kajtë tëpa. Jo se tani së qysh mina me e për kështë, kush i vugit e thamë. Si në zaka 2-3 tupa, a? Etna, unë e di, po nuk je këtu për më kalëzu mu. Po edhe mu ka herë s'ko gojde, po... Jo të regu shikuzve, a... Etna, kush është? Për ata pak njerë si s'njojnë. Për ata pak. Qa ty një të reguja? Këtë pjesën shumicës më që të regu? Mas pari karjerën e kom fillu në mushën 8 vjetë. Kom fillu, në 10 vjetë kom fillu më rritë basketin kështët ma medal prej basket, po, se kom lyt një 2 vjetë me babin, në mahal, në Gërmishka ishim, herë në mahal, adin. A babet pas ka mon qofa? Jo, babet si më ka mon qofa. Po, dhe e tashtë. A mama ndaj kom fillu me djemë, me ushtru 2 vjetë, golden basket, mund të të mejtëra, edhe pëse të isha, ka është gotë këta që kom e buëne, që si me njime. Ma ndej kom dollë 3 vjetë në ekip qikave. Ma ndej në Super League kom 1 vjetë, ta shumë alon Super League në ekip të Gjilanit, United,
që jam krenor me ekipën që kom zgjedh, jam krenor edhe me trajnerin edhe me qikat e ekipës, jena dyqyrë si familje. Se pa u kon të letha me zveti, nuk ma mërmendja që muna me pas një lojt mirë edhe në fush. A e një krena, po, ta shumë gani. Kjo qika që është këto, për ata pak njerë si s'kini një, kini një kretë besej. FIBA, di shka o FIBA, o ti, që me qaj ndurë, gëm, shorë qojnë. Eh, qashtë. FIBA, edhe NBA, a keni? Jo, ani himsa. Ta shumë gëm, ke qika në ka thirë FIBA edhe NBA. Për arsye që ka talent, tjerë zakon shumë. Apo nga ka zonit. Po. Që shumë bone ti. Ti e bone me shku me thirë FIBA e NBA. Mas fare është kompi Basketball Without Borders. Kena nari shumë e mua dhe bona i gore. Është kompi që ku marrë ftesën prej NBA dhe FIBA, që ftesa u dërgu një milën e federatës. Në basketbolit pësukës. Edhe në kanë lejmru mu edhe babin, kena pas shumë emocione kure kena marrë ftesën e NBA dhe FIBA-s, që 23 vjetë që po ma taj kamp, jëm e vetë mjën prej Kosovës që ku marrë pjesë në atë kamp. Ftesa, thash edhe njerë që u kanë edhe PNBA-së edhe FIBA-së, ka ardhë dikonja 10 ditë ma për para, përshkak që më bogate. Kom pas më ullëtu vetë, individual, jëmë kanë e vetë mjën për Kosovës, edhe nga në Shqipnisë jëmë kanë veqëna, dhe me thonë nuk ka pas, jëmë kanë 80 veta prej Evropës, kom shku atje, i kom po 40 qika dhe 40 djemë, litarë të mushës ta, që e në konë përzgjedhën për NBA dhe FIBA. Kitë më kanë bua të pytin qysh ke shku, ka qysh të kanë po. Më të njofë shumë e siguri. Në ta FIBA e NBA më të njofë shumë shkuj, në? Së më mërmendja. Së më mërmendja dhe asë ty asë mu. Ata në kanë thonë që në kanë për cilë dhe një mil kanë shru që lëvizje, të sene, për në pëlqenitna, që ose kishë mujtë me ardhë me marë pjesë në kampin tonë. Aj kamp të regova që u matë që 23 vjetë radhaze, edhe jëm një shumë krenare që jëm kone para për me marë pjesë në atë kamp. Shpresoj që edhe vitve tjera kam e pas të dëlitar 3 që kanë me dollë edhe me marë pjesë në qatë kampin Basketball Without Borders. Ti e një krenare, s'po thamë sa ti, gati sa ti po një nënë. Dhe më thonë, ti ke shku në gara evropiane. Po është. Këta, se kam qenë shtetet evropiane. Po. Etna ka shku... Ka qenë si testem, me këshyrë ku është, ku janë Evropa, ku është me basket. Se NBA dhe FIBA janë liga matë nalta. Po. Po, edhe mandej kam pas shef me këshyrë generatat e reja, ku janë me basket. Ku janë, a janë të doshtë ma ridikon naltë. Edhe që shukone e fusha, ki trajnirat i ke pas me ka një letër ndorë, edhe me një laps. Veke për shambull, veke pitë, sa i karrik, është kekin karrik në tjetër. Edhe ke pas stresa? A i qaj au në këtë dytë një? Jo, jo. A bësë për të krejë stres? Jo, s'këm pas stresa, si këm këshirë. Ba, shumë një. Dhe më tha, Etna ka shku me një garë në darkomtare. Në kemë të fojtë me shku në Kamaran. Jo. A vëllë aty është ajo të kryshin këpërë, në aty është një faldivalli, do kështë jashtë i kanë një plogë, kanë bërë, kanë njëllë. Po, ke shku në gara në darkontare, për me testu ku je. Po. Ta shë kam po një mu përshtypje, kur ti the që ata dikun të kam po. Po. Ty i bën shpija. Jo. Jo atë, se në shpijes ke du, pas ketë po ke du në përfushë. Jo, kam shumë. Mirë. Me sigurisht të kanë kalëzu ku të kam po. Jo. Po, dikun të kam po, tash, kjo më boni pak kërështar, ku shkon Etna, unë, x, y, që i duhen e me lujt, këtë rrës për vlasë për basketbolin, po që për futbolin, që ofë për këtu, dhe më thanë, UEFA, FIFA, FIBA, NBA, kanë përfaqësus që i njerëz me po
kush çka talentat që janë. Kësi situatë me siguria ta ka mujtë me të po. Po, e vërtet. Tash edhe si pas litarve të mdaj, që shka në rritë për shemë me shku në Evropë, ose prej litarve Kobe Bryant, LeBron James, që shka rritë për shemë me shku dhe në NBA, ata kam pas të në kohën vëzhgus. Edhe nuk ka arty, me thonë, hej, nesër ka me ardhë dikush me të këshyrë, lujtë i mirë nesër, pa i për shemë në nesër vjen, mas dy jave nuk vjen, tani vjen a petë, këshyrë. Se ti nështë ta nuk mundesh më konë gjithë mirë. Edhe nështë ta një lojë është për, nivel. Një lojë është ma edhe, po të në kohën dush me pas atë menim që dush me jep kontribut, edhe në që pëse si në top form, dush me pas atë menimin që dush me jep kontribut për ekip. Tash, na, nuk, tash me këto nuk po du me thonë që ku shkon me lujt, luj se po të shetë i kosh, jo jo, te lujn lujn për një me. Po. Na e co, këti ki aftësi fizike, profesionale që mush me dhonë. Po është për parësi e jashtëzakonshme, edhe mundësi shumë e madhe, kur ti mundesh me depërtu, si kur Edna që shka depërtu. Që shka shku. Dhe me thëmë, Kosovë e Shqipni, Edna pas ka shku. Po. Fantastike. A, që shka i tani atje, mundesh me kompi, që ka ndodhe, cilat kenë ato, Kena shku një ditë më herët, njëse do të ekipe, do të shtetet tjera ka nërët pak ma vonë, një ditë në shta ose një dy orë, unë e kom shku më herët, kom rria atje... A ka pas ma lazez? Po, ka pas. Se ata gjithë vonohën, që jënë një ofton që jënë matë nga dalë. Edhe kom shku atje, e kom pas natën e kena pas lirë, kena marë ushqim e sene, edhe kena i në përdhoma. Edhe isha vetë në dhomë, ma ndej karë një lojtare, kom kalu shumë mirë me atletore. Thesha, nesër që a kena me bo, se ishke jera e parë, nuk kom pas informata që a kena me bo, as kur gjë heq. Ditën e parë i kena bo veç matjet. I kena bo matjet. Peshë të rëpore? Po. Gjatësi e po? Gjatësi po, këcimet, vrapimet i kena pas, dhe krejt. Kena bo pak shë, ditën e dytë i kena pas punën pak matë shtirë. Dhe me thonë, gjithë dhe ditë nga u ka rritë intensiteti i stërvitjes edhe i lojës. Kena pas 6 orë, 2 orë i kena përkushtu për loj, 4 orë i kena do për stërvitje, që e nga konë 80 veta, 40 qika, 40 djemë nga kanë do, i kena pas me minuta dhe stërvitjen, dikon 16 minuta i kena pas stërvitjen, 12 minuta ose 13 minuta i kena pas vish lojen, se ka pas shumë, edhe nuk me shenë këta trajnirat më këshurë cili ma i mirë, cili ma i keqë. Nisa atë dopë nuk ka pas, me thonë që ka pas. Pun intenzive, pak ma pum. Nga kime. Edhe kena marë pjesë, ka pas trajnirat NBA, ka pas litare WNBA, që ta shenë pension. Po, me këta trajnirat keni ushtru, apo kanë qenë vlerësim? Në dy antë. Në dy antë, po, e qatë. Dhe me thonë këta stafi Basketball Without Borders, ka qenë ka mojtë si jënë konë trajnera kër u konë loja për më mojtë loja. Që këta trajnera tjerë, të me thonë NBA dhe WNBA, me këshyrë, me vëzhgu. Aden edhe, për shumë, ullëshin me një këndë, e mërshin ka një fletore, veç këqërshin, kur gjëzë bëshin, këqërshin, këqërshin, unë nalë ke time out, mërshin, kitë kur umë gjadhëshin, ata në nënvizajshin. Aden që mësme po, ose... Sa ditë ka zgjatë kjo? 6 det, një det që kena shumë herët që ta rruga. Po, edhe ma kjo pjesa e këti vlerësimit. 5, 6, që shtë. Edhe? Edhe, kompi ka vazhdu që ashtë, ditën e fundit i kena pas në finale, ekipa jem që u konë e qikav, që i kena pas 10 lojtare, kena shku dirin finale, kena fitu dhe finalin edhe një nësë gjithë kampion, edhe ajo konë një plus për mu, edhe i kena pas punën e qmimet, kena pas me marka një qmem. Një asë plus i këty në barnatora, ke pas e të maje. Po, asë grim. Edhe e kena u kanë kartë punat e qmimi, njerë nga kanë full, nga kanë falenderu, që kena shku, edhe ka të regu që edhe në qëfëse nuk marrim qmem, nga pet e kena një vleft, aden është një plus që kena arë dhe kena pa ku jem, qëfar konkurencë e kem të ardhmen, ajo ka një plus shumë për mu, që me dollë pak pi Kosovës me pa qëka është Evropa, qysh luët loja, e sene, edhe qysh
puna ekipore, ose për shembull nuk është puna veç te koshi, ose nuk është puna veç me driblu, po duhet me pas krejt, pas të ndriblimin e këto. Pa, e është paket. Po, po, tash... Je mirë për treshe, të kur na vynë treshe, ja hem, kur s'na vynë, dit, jo, jo, atë, jo. Edhe te puna e smive, ju në konë tri qmime, u konë MVP veç për loj, edhe për shot u konë një veç për treshe, që akon këtu. Ato kom shku diri në finale, po në finale. Për treshe? Po. Deri në finale. Po, për treshe të atë, që shi pamë. Po. Po, për tjera, kjo kemi pjesë. Edhe qmimi fundit u konë, dhe me thonë, ma rol ma kryesor u konë, ma e mira e krejt kombit, për gjithësi, dhe me thonë edhe për loj, edhe për shot, edhe për stërvitje. Se, maja, koka, po, po. Qmimi kryesori, kryesor, po, edhe unë e ku marë qatë qmim. Edhe... Tea. Edhe kur kom dojnë... Unë jam ka silna që shishin sil dojnë, është i vede që për e thamë pak po, ma. Edhe kur kom dojnë atë, edhe nuk kom ujtë, që shkom kom pas emocione kër e ka thira më në ta. Njarë ka thirë numri 20. Edhe në në ndrej se kom pas numri 20. Edhe nuk jom qua, edhe në kom najtë. Et në Arigjepi kër ka thonë tani jom qua, se kom dit atë qua numri e kom qa që jom konë. Tupo, po, edhe kër jom qua, nuk kom ujtë me po asë kush është ullja sen, edhe në kom pas emocione. Edhe më ndej ka përfundu kompi, kështët stërvitjet ju në konë shumë të mira. Talani mirë një, jeni po. Qaj bjena, jeni qmim, qmim, po, është po. Këna mi pa ma vonë fotografi. Edhe tani, kur u kry kompi, e kom po që kom marrë mësim, kom marrë diçka që nuk kom ditë, kom jep diçka që dikush tjetër nuk ka ditë, edhe me loj, edhe kur ka përfundu kompi, kur u kryjtë në kejtë të shmimet, kom shku e kom thirë babin, se babin e kam shumë, edhe i kom kallëzu që ka ndohë dhe sene, se të në koni isha në kontakt me familje, i kallëzu isha që ka janë të bo, se të në koni më thërshin ma bëshin hajt na, që ka po ndohë atje, që shenë stërvitje, adin me vrejt, apo shenë ndryshim prej këtuit atje, adin, edhe kom vrejt ndryshime shumë, atje për shumë, ta mërshin plus stërvitjen, të këqërshin shumë, adin, ta këqërshin edhe ushimin që është plus ajo gjume në kena pas me regull. Ajnë, ty t'ka shtin dhëm dhejt e gjyst, ajta ka borre dhe i një, vish njësër du me t'pa në gjasht me në gjasë në stërvitje. A ti nuk i ka interesu. Ishe keq në stërvitje, aj tolke. E don shpia një bojler të mirë. Kur e don, e don. E doni, Magistralja Prishtin-Fush-Kosov. Edna, po du mi përmbledh. Po. Kjo i bjen që po që a thajti. Së po du me ta përkthyju, së shqipollë, po pak kështu po bujmë adhe. Etna, Kosovë-Shqipni, ke qenë e vetëmja që i kë shku, me një garë në ndërkombëtare. Jo rajonale, jem të full garë në ndërkombëtare. Për i dy klube... Ligave më të mëlla dhe basketbolit në botë. FIBA dhe NBA, e qartë. Ke pas konkurencë evropiane për i 80 persona. Edhe Etna, për i qësoj Kosovës tonë, qësoj, ke dojnë maj mira e kompit. Po. A ga bua, Anajsa? Jo. Fëndje. Do është të shikus. Shtinë në kryu, në memorje t'ju, i mane me, një etë në Arigjepi, ka qenë me e mira në një kamp në ndërkombëtar të basketbolit të organizum nga FIBA edhe NBA në Evropë. Faleminderit. Do është të me t'ju një qka. Përshkru ma pak, s'o dushte, ndjenjen e ati momenti, ka thonë, etë në Arigjepi apo vjenë, se je me e mira. Unë e përrejti, po e përrejtoj, sinqerisht po të thamë, ti që ke përrejtu, a ke menu veç personalisht, a ke menu për qitë Kosovën të ndashtën, hajtë përshkru më pak, jesë është
E kom dit, unë kur e kom ditë që kur jam nisur atje, unë e kam emrin Kosova. Nuk e kam emrin Etna. Po sa bukur. Po, u kon Kosova e para, mandej emri jam. Se unë kur kam shku i kur jam prezantu, prej ka e tjema ka bu, Kosova, a, Etna Recepi. Tani, what is your name, ka mu i më thonë. Po, edhe unë e kam mas pari për Kosovën, mandej vi unë. Jam nishëm, unë kam shku me synim që me bu venin të em krenar, që përshkaj atje, mi bu krenar edhe prind të mi mandej. Edhe me po që mu inspiru edhe generata jam prej meje edhe prej kompit edhe prej sene. Ato momente janë të pa përshkrushme, së është shumë moment i pa arrushëm që s'ka më arru kur. Edhe po... Unë e kam një urim për ty. Aja që atë ka ndodhë në atë kamp, qoftë suksesi maj vogël i yti. Ato tjera të vishkofshin për pjetë. Zdip se mërë me t'i po do pytje, Etna, do pytje të ashtë i lidhen me kitë pjesën e Kosovës. Sot ka një mu Federata Basketbolle, sot ka një mu shteti. A vedin këto pytje që jënë të natyrshme, po stik shabohis. A e dhe pse? Se tu e ditë që jena në Kosovë, e kam një farë përshqipi, është që letjetë në mendimet e se cilit qka pjallë mërmenja. Kështu s'po du me imat në atë pjesë, s'po du me pyt hishë për atë pjesë. Një vajzëri me talent tjerë zakon shumë. Po vajzë, ta është po du me pyt në këtë mentalitetin tonë këtu. A ke pasë kësi paragjykime, që, e të mërë të fatë, Ti me tapi, e cga e ki një qimë punë, hajtë mësu, a ke pas kësi demotivimesh për i njerëzve? Këto vishëm kanë shti me vazhdu më shumë, mi ka lëzut që edhe në nëjë. Po të vishë ke pas, po më nëjë? Po, kom pas. Kësi reagimesh? Kom pas. Abnormale? Po, kom hala, vazhdojnë. Kom për shemë në shkollë, për shemë në kërmar leje, profesorish kom ljoj, amoj. Po që i kje nuk banë, ose kom pas. Profesorisha, ka që të mendima? E ka. Ka pas rast edhe në mahalë, kur kom dalë me lujt. Ka pas djenë ma shumë, si që i ka nuk është që ka ndalë. Profesorisha, logaritës si nivel ma ingritun. Po thamë. Po nejë që kanë thonë shkolla zë bënjeri. Jo, po, shumë sinqerisht, apo kuptanë se... Vazhda? Kam pas edhe në mahalë, për shumë, ta kam bo nga i plaka nëj, ta ka bu që ka pëllumë bete kush ja ka po hojrin, ka pju shkollës, a din që si sene, kam edhe në rrugën vesin, që është basketi mirë shkolla, ja bëj valla basketi ma mirë se shkolla, ta bojnë, ja dush mi barazu. A din tani që shtot, po këto si marrë shumë nga zemrës, e di akum qitë synimin vetës, edhe s'kam e më nalë kur kosh në rrugë. A pju thu vazhdani se veqinit tonë, Jo, në veç ja bëjt në regull, a ata e din që është në regull, letë vazhdojnë ata. E për bashkë më shatarët, tua, qëka i kështë thonë? Lidhe me qëto paragjykimit, jam të vojtë, se unë jam i stërbindun që ka edhe Etna tjera në këtë venë, vajza, për se cilë një sport, që mujnë mi pengu që të paragjykimet ka pak. A që ma kesh kër i mërë njërë ofër zamërës, dhe tani talentin e mbytë mërëna vetës, edhe eshe në ekran të lulloj, kallët për mërëna, pëse sështë të lujtë, që ka ju kishë thonë? Qysh mi te i ka lu që atë situata? Mi te i ka lu? Po, duhet me pasë se duhet mas pari duhet me jabë vetit ku pëdhe në shu. Synime, qëllime. Edhe duhet me di që nuk kime pasë rrugën vish rafsh. Kime pasë pengesa në rrugë, kime pasë gjithë shka, po t'ja për duhet në qofë se ki synimin ta mën dëvërtet, ta mën që e dënë, nuk mundet asë një rrugë e keqës asë një guri me ta pengu, dush me ka përcy, për me mri diri të
dëshira jote që e ke bon. Tjetër? Tjetër se di, qëto, nuk i kisha vënu shumë veshën të fjohet, mm-hmm. nashta. Isha më në më fokusu më shumë vete, se kur hen ti në fush nuk kam ardhe ajo me folë për ty, aja të shethët, ha, qëre more ku ka shku kjo, a dhën tani. Zakonisht i pës, këtë edhe që i kom pas, se kom pas profesionet ndryshme. Edhe, sidomos të na është këgja theksume, nuk e di, në vendit tjerë se së është që i kom jetu dhe si një afort mentalitetin, është ashtu sa e një mentalitetin është një stem. Merë në ekipit, ku do që i ke dujt? A ka fargjelizie, për shemull të ekipit? Nuk është vetëm vendin ton, ka pas edhe... Unë thash, nuk udhëzoj me forcë s'di. Jo, unë në kamp, edhe në kamp ka pas. Në kamp, ke bujt me vërejt, po. Po, edhe këto ka, po nuk është që... Javnoj shumë vejshin, se e di që... Në qofëse une këthina dhe këqyri që ka thona jo, une kom e mit me lafet saj. Nuk kom e vazhdu për shemë punën në basket. Se e mund me ta gjujt një laf ty para se me hin fush, në sol, edhe ti tani i ki ment që ka të ka thona jo, dhe nuk mund është me të regu vejten. Se ndikojnë këto dhe në loj, ndikojnë fjallët e lojtarëve, e bashkë lojtarëve, trajnerit. E gjatë lojës fëmë interesant, për shumë, se kjo është parë se me infush, e kuptohë. Po gjatë lojës, zdo me bo pasim të ti, do me lojë ma individuale. Ka. Se une, tash po të thëmë, une që akum pa. Ka raste. Prit, të lutëna, që akum pa të loja jote, se këm përcirë do video, këgjatë gjata, kjo pëndlidhja. E ki shumë theksume që e këmë shmu ti për shumë, e që është ajka një loje, e ki loja jo të është loj grupore, nuk ki loj individuale. Kjo për mu është fantastike, edhe realisht lojtari, për që ta është grupore, për të ishe loj ping-pong, loj sha, ku janë individuale, s'ki ku i mi pasu kur gjëhez vla, ki me lojt vetë. Kjo më ka pëlqy. E a vren, a ke vrejt, këso tendenca që do ndikush me kalzu, me të regu vetën pak ma shumë, më në... Realisht dhe dështon vete në ekipin e kejtu, po a ke vrejt? E kum vrejt, po në fundit nuk është une që do në me jep komentim për ato. Êshtë trajneri, e shë. Ja, une vishë tash kështu po vrejt, a ke vrejt, e kum vrejt, sa është demotivu, se sa pengon. Unë pengon ashta, po në mes lojnë që fëse une e këshyri ato, a jë më pengon, ka pas rosti që më pengon loj. Më pengon baja gjin loj, po une thëm, itna ti ki me bu tondën. Aja në qëfëse se kry... Tlund. Ska dertë, ti e bon tondën. Aja u pa dhe pi publikës, u pa plëcene, po nuk... Une s'moj me ndryshu kur gjë. S'moj me bu ato për shemë, mja bu hej pas të ma. Jo, e qartë, veç, do shta me ti të ti sa të ndikon, sa të pengon, se është punë e ekipit, nuk ka të bëjma me gjona individuale. Kjo për këta të tyta. Po, une mënoj që... Une, kur hin fush, unë thëmë që kena me lujtë, o ka me lujtë për që te kep, o s'po hi me lujtë heqë. Së në qofëse du me lujtë për vetën, mëj me shku ka gara kësi 3-3, po... Maroj kërsh në shpev la, lujtë vetë. Rrugëve mëj me lujtë, esene, po këtë është ekip, që ata lujtë 5-5. Se ti shkonë kështë, ti shlujtë 1-1. O s'ka. Publiku që është në dekantë të ti? Jo, publiku nuk është që e ngaj. Mos me ngu, halal të kuftë. Nuk e ngëj, unë e kam vëq... Këtë publik, këtë full mu konsola, unë e shëvëq babin tam. Nuk shë tjetër kanë. E kam babin... Babi vjen në gjdo ndeshje? Po, nuk e ka... Asë njerë s'ka mungu në asë një loj. E kam që ato një përkroj shumë madhe për i babit. Që pandimin e tina është nuk isha mujtë me mëri që të kërëm. Pse dhe ke morë në qafë qikën? Me bo kështu talent veshtisës të lala. Falenderim posaqëm, sigurisht. A kipe aty në që të kanë thonë për shambull, ajt lela i li që tupi, kap gaj qezit,
hajde bënë gati dikur, vje vati u martu, hiqë kush ja ka tupi, hajde qëfar tupi, qëfar kësi fal. Familjes jo, ka pas njerëz jashtë familjes. Jo, mëtë familjes e mora vërës aj, aj pas ke përkraje shumë të madhë për familjes. Po, po. Ta që ja ka nisë edhe, ja ka nisë edhe gjyshi, agji, mami, keqë shpia më vinë, në përgjëzëlojë më vinë. Babin fillim u konë shumë. Ta që ka njës gjyshja, mame, motra, edhe pisnotit, kërini për shumë, babin me një të më thonë bravo, une adë në kam kitë, okej. Okay. Double energy, ha? Po, mjaft energy, babi shumë. E, për punën që, për pyqen që e the, po kam pas. Edhe gjyshush më ka dukë shumë jo nivel i mirë, me më thonë. Jo, kësë është nivel hisë, kësë vis nivel në kështë, as i mirë, as i keshë, hisë është nivel hisë. Jo, po të thamon, ishë më stanin. Jo, s'ka, shopi pa aftyre më përqetanë. Jo, 5 pare se po. Jo, ma qëfar. A punë të vetë, a vlogi kanë shpi. A po këpëtan, e delë të që i ka emni babit? E vigonit. Që i ka vigonit, shkoj, asi me të dur, ta e s'kësi fa. Këshëri, mëre punë, tua, mëre, këshëri. Falë se goti dula. Edhe që ashtu edhe më ka ndodhë, vëlla. Ka një harë, me më thonë që ashtu fjollë. Mm-hmm. Bobi ma ka bu, a që i kam si a kanë shumë njërë vatë asoj. Next, next, ajde tjetër, një shumë, hajde, ose skip, që dojnë, që pëj, pëj. Jetë na. A jëndë? Pak, a? Pak. A kështë pagu? Në kif në 7 euro stash. A? Shtraj po më duke më la. Të regon që se ke pagu kiflen 7 euro në Frankfurt. Aeroport të Frankfurtit. Se më ka kalzoj që ta ka shqit kiflen. Balkeq, o. Balkeq, që pas e përgjët ja bëjsh a më si kalzoj. Se me po me më nga zhatan këso. Thojnë pas ka ndu qika, s'ko ka kuqysh, a pagu 7 euro në kiflen. Bër. Kuj kom shku në aeroport Frankfurtit, tash kom e hup. Ka qenë utimi shti kompja, po? Po, po. E qartë. Dhe me thonë, e kom pas aeroplanin, pi aeroplanit në autobus, pi autobusit në tren, edhe kom rrin në gate. Kërë e shë vetën kamaran. Diri sa e kom gjithë gate një bogote, edhe thira gjyshin telefon, i thash. O, gjësh bre mund tu, s'pë di që me hunger sense, pas ka shumë dvogla. E tani gjësh për më bërë, a, qika e mi e mësu ti këtë në Prishtinë, noni, mami, noni, mami. Edhe tani kur për më ri, ku gjësh, ta shfar kifle e vogël, 7 euro e gjysë. Edhe vishë kur më ka këtë vej, tha qysh më re shtrejt, po do këta. Shqip! Shqip! Ta shi ja buna gjyshi gjyshi ja i tëjnë se më qëllaj një shqiptarë, mongi, edhe nala. Edhe tha, aj, pse për duke të shtrejt, bërë, bërë, që shtetë e njëse me folë. Tha, për qka, për ku je njës, ta është për Poloni. Aj, tha, pse, qështu, tha, jem shumë krenore, sene. Ta një më kaldzoj që ka me marë, një kifle ma la gratis, një unë në pagujta. 7 euro gjysë. Qështë jem në shqiptarë si fara hipëm. Kënë së hupëm, gjithë kënë a zonë. Kënë. Esë interesant, bukur. E paske ta ku një farë poqari, si ka e në Turkija, e kënë nga që është e poqari, një qashtu një... Aha, po. Adin, veshë jo ti me, si po, me kifle. Interesant, me adin kërë ta kanë një po. Vend për ty që ka qenë hira para, po. Edhe shumë. E dyta, po ka qenë hira para që këmë dojnë në vend matë ma. Po të po flasë Frankfurt, po. Dhe bënë Gjermani, plus e, një teritor. Plus, aeroporti është tepër i madh, edhe me qëllun i shqipto, a di që shdo këtë, a të do këtë asim i disë Prishtinë. Po. Është një fandjenje, seriosisht. Tani thëjshë, shumë bukur. Po morrim vesh edhe këta tjerë, që po vole. Nuk e di, uroj shumë me po emisionin aj që ka shqit kiflen, po. Edhe që ka unë një gratis. Kur të vish, shësh, këtu, në Kosovë, 5 kifle për me e ki. Qështu? Qa ke pos problem me turb, me kufer? Ko marrë dhe me thonë kur jem këthi për Kosovë, u dosh një... Nuk u më ka kalzu që kjoj kiklës, tjetër dosh. Jo, mirë, falj më dirit. Jo, si kësë. U dosh më ndru tri aeroplane, edhe për një me u konë shumë lodhja, e ku më bu një detrug.
se u dosh me prit dikon 2 orë 3, disa ka orë dhe aeroplani e sene. Kur irdha në Kosovë, isha shumë e gëzueshme, thash, o, ka me pa babin, mamin, yes, a din. Edhe ishki 12 natët, isha i lëtë, edhe kur po shkoj, prit, vish një kufar, o sëtë ki se ke thash, mërë e kërë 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 kërë, si shke kërë kërë, zdi shasë ku me shku dhe thira, bo mi e bërë, o babi nuk përgjë i kërë, ku me shku. Babi nuk e leshin me himra, na. Se së më ishe, se dufke më silë, dhe se në me bu të policia, mi marë, së se, edhe këm shku vetë, thash më falë nuk përgjë, qështë ku është, do është me ngallë në gjyren, qa që isha e latë, nuk më kujtë e kënë gjyra e koferit. A se kisha nëme në koferit, në kjerë në po që qëtë me arë koferit, asë? Spa ta porën telefon. A porën telefon. Spa ta. Dhe si a gjyra me gjyshën të fejtë për të flatja. Edhe tani... Unë si e ka, që e më rëndësi është? Jo, si më ka. Mi e shumë, ti e koferit punë e mora, hajtë. Edhe tani thash, adin, është që si e kaltër, ma ka e mshelt. U më nisha me gjitë foto, tani gjitë tani foto, tani tha, mas 2 ditëve të abi. E thash, okej, okay, pak, më bëma nërvot se 2 ditë, thash, që akome bëmë. Kë ka qenë gjatë këthimit, apo? Po, gjatë këthimit. Kje përparsi, se po. Me gënë të shku atje, faqe po. Aziz, po. Që këpër ki gjatë të nevajshme, po. Të vatë është shumë siklet. E pëse se kapshe ne e kofer, po vesh një koka këtu silë. Edhe bashkë i shkon shumë i madhë. Edhe madhë mirë, plët Po jo, së suni po në rajt jo. Ishat e mija, jo, suma. Tani kisha patikat e basketit, unë e patikat e basketit, shpirti më të shumë për to. Tani qështë, tani shkova të babi, qa ki jetë na? Ashtë babi jam nërvës, pëse, qështë të kofirë, hajt be qika, më shqyqër që ti ke orë, është mërë patikat, tani qështë të tjena njësë. Jetëna, ka dalë, ka po dhe mjamë sy. Unë e kam synimin me dalë jashtë vendet, me shku në Evropë dikon. Ondra e më është me shku në ekip WNBA, është ondër e naltë, po edhe e në Evropë kam qef me shku me lujtë dikon. Nuk ka dertë ku, veç me pas loj, po edhe me orë këtë me përfatësu Kosovën. Aje, sigurt? Po. Pse për dhe më shku jashtë? Për një basket më të mirë, më shta. Edhe për një tardhme të temën më të mirë. A i të thonë që këtu s'ka tardhme sa duhet edhe s'ka basket bashkë të mirë. Mundësi po flasë, jo talenta. Po. Po flasë nuk kem halona mundësi. Po. S'pi faqësujmë kërkën. Mm-hmm. Se cili edhe federata basketbolit edhe shtiti ju ka që mi pas. Po. Apo dhe më thonë që s'janë njëherës jo, kushtet që... Jo. Dhe më dhe kushtet edhe talentyët nuk janë në përputhje. Po, edhe kam nevoj edhe me pa basketin, edhe pse kom pa në kamp, po kam nevoj me pa me lujt me ta. Më ka një sezon, 2, 3, me vazhdu. Me vazhdu në është api një ekipit pak ma dëbë, me dojtë një ma i fort. Po, në tardhëmën kom arë me përfasu venin tem kur bon garat. Se për qitë ven. Edhe atje, kur të shkoj, etna e Kosovës jem. Si jem etna e një venit tjetër, jem etna e Kosovës. Kam e të majtë për fjale. Që kjo emision publikohet. Po. Nese, kur shkojnë lunë etna në për klubet më dha. Parët majme, kushtet mira. Kur të bëjnë ku a Kosova në hartë, jesë, nuk asë pjeshër. I ka dhejën e kërë. Jo, ti jo thuje më rëzik më është. Jo, në si tha, unë i kalëzaj që qëtë është. A fa, a? Po. Sigurët? Po. Mirë shumë. Se patut në... Spatut në po bëja e gare. Po dhe më thonë që këtë në alishë më madhe. Po, mirë ti pejep këto për i vetës. Po thune, po dhe më shku në përbut. Më bo më e mira e mundshme. Po du më këthy, mi kap që të Kosovë në kuptimin po. Figurativ, mi përfaqësu. Po, unë e tashti, e këm për, në që fësë unë e vi, e përfaqësu i shtetin tem, dikush i moshës tem, njësër mas njësër mëshë, edhe frimzot edhe prej meje. Ose frimzot prej lejtarve tjerë që janë atë, adin, unë e që ato e këm, edhe njësër mas njësër edhe në që fësë shkë jashtë, unë e kur më bojnë grumbullimet në Kosovë, në këmë ardhën,
kom u kohën atë. Unë e poskuptoj ty krejt, pe kuptoj vëmnetin tanë, sinceritetin tanë, përkushtimin tanë, krejt jam të i kuptu, për jam të dalë në dikun tjetër. Po logaris me shumë shpres e me bindje që kime mërri shumë këtë sportin që edhe. Edhe po të u kom arë në Kosovë, mirë shumë, kjo ka ona jote fantastike, s'ka qysh ma mirë. Kom arë në kontribu për po, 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 shtetem. Këtë e qartë, po. E qartë. Po na sa jenë të bo për ty sëtë në nivelin ku je sëtë. Se na e kemë në gjak etna. A i përmenu nga dhe tash, letë të për mërë me qezin. Qa ke kjo punë, he që saj, ku qa ka pahajen, ba ma ba, kësi ke fjallë, qa së qenë për më fullë. Po që ta që i kam fullë qëto fjallë, one që i kam fullë qëto fjallë, ku përsho edhe atje, kështu, intonë, himnin, i ka sotë, flamoni, ta që kjo, që i kam fullë në qëtu, që kje ju në ashtë. Po. Ha? E këto së më ju dore i heqë. Kjo është për një e pa ka përdiqme, së në përbinë kërshysh këto. Po do me thonë, sa për mujmë na me ta dhonë hakun, ti për e je pa onën tonë, po na, që na shka po dhonë tash për ty. Së po flasë në aspekt shtetë në orë, thashtë, së po du me të vetë për atë pjesë. Po na shta pak, si familje kuptova, absolutisht, përkravaj maksimale. Si shëshni, onë e kam një dyqan, po supozoj, një dyqan të atleteve. E jetë nësi ka kushtet, sa duhet. Po. Vjena bëmë për istorë atletet dhe onë stilo, po në vikesh, po. Ha? A zbën që të minimu jetë në spaka? E jetë nave të tjera, sportizve tjera, qa qysh pëta nërë me një? A du të me qenë nga pak ma edhe nga me dhonë diqka? Po, tash nuk më ka ndu dhe rosti me pasë si pytje. Ama po... Nuk marë përgjësi për pytje tjera, në tjereve po më nejtë. Edhe më ka ndu... Adin, së që se kena pas tim qëto, adin, për shumët që do të me kontribu e sen. Po, kur e këshyre, ku jam, ta më do të me vazhduve. Së mëj me prit në dim për i kërkujteq. E kuptoha. Po. Pa, më në shmjedo një mesaj për ata... Se ai që ka një biznes me atlete. Po të më besu që e da një tërë sportin, da lep lost. Adin, e nësë është pak sport dashës, ha? E shë e jetë në ekran që sa mirë. A së po mja bo dhurat, jetë në s'ka nevoj, jetë në i ka kushtet. A nuk është më tijë për jetë në? Me ardhë një dyqan i atlete dhe me thonë, jetë në, këtu jënë, për këti dyqone, pa reklam, s'ka në më bërë reklam, po du me qenë, thojza, pjesë mërës, vullnetar, shpirtnisht, në suksesin e jetënës. Pa e ditë kërkosh. A po kuptan? Po, unë menoj që... A mund është mjë thonë që aty njerëzve, jetë një për ka pak, se jetëna s'ka nevoj, e kuptu, shumë mirë. Unë menoj që jo veç për mu, po duhet edhe për gjithë litartë, për sidomos për moshat e reja, duhet me jep ma shumë që mi jep vullet, që njësër mas njësër me marë pjesë në Tulli Farkampi, në gjithë garë, në gjithë sen. Kështu që mene juvi që mu, për generatav treja si do mas. Po, unë të kam ty, po marë si shambull kështu, po përgjas për krejt. Një tardë me matë mirë me pas edhe ata. Adin, me pas për shambull për krahje me pas e tënat. Se kur ki për krahje, kam të shtu dhe vullneti ma shumë. Kena me pas lojtar, në ty lifar sporte, si futbol, si basket, kena me pas lojtar ma të avancum. Kur t'jepin vullnet, ki me vazhdu. O veç një bravo, se një fanel, se një sen, ka me të shtu. Hej, veç pak se qërë qa bu nësët më edhe njësër. Po, fantastike. Për këta po thamën e, prapë se gjithë po më lidhë ka shteti, ka së di... Po, do me kritiku, po thëmë, po supozoj shteti s'ka mundësi me të ndimu. Mujmë nga tjetë individualisht ka pak. Ka pak se, kër etë nësi shkojt një par atlete, thëtë, adi, ko ka të më pa që po lujë. Edhe do në me të motivu. Ose tjetra, më faqë po të nërë të shëmë, po nuk po flasëm gjithë mund për ty, po flasëm për se cilin nështë ta që mund tjetë në këtë situatë. Etë nga a me mendu,
qysh me lujt, a me mendu që s'ka atlete. Është, për një me është shumë e rëndë. Shumë është rëndë, është shumë demotivuese. Ta është me thonë që ma përpara e këqyri lujen se s'ka atletet. Ajo është e dinën. Qitkon, po, ato. Në fillim, mëj me thonë që bavi jem, kitë mi ka plecu kushtet, po në fillim s'është që ka jep shumë, për shumë s'është që më ka ble patika tash që blej. A den, që ashtu e ka pas, ka thonë që kem kur të shëtë që e kem rikullë, minë qatarë. A den, Në është ta, po besu e ka pas më rranë se ishe lasdru. Po. Kështu ka thonë një kushtet pak, ma... Ama jo sënë kur kom po, për shumë lejtarët mija, uaj, qyre asoj, me ngjyra, qyre ashtu, qyre kështu. Une, dhe me thonë, nuk e kom pas të heq me në patiken, ose te ishat, ose heq. Une kom thonë, doth, që janë filma, ka shumë filma, që kanë lujt doth, janë bu futbolista të mdhej, për shumë, është historia Lobroni, që u rrit pa bob, u rrit në rrug, a i ka mujt me mri, doth, e unë madh, me një par patika të lira, ose ma thjeshta, muj me mri edhe unë. Shumë mirë. Ajo është histori që e përmende motivuese. Po para më ndonë me të motivu njerëzit e tu, po kur po thonë njerëzit e tu, po flasë... I shkonë edhe një plus ma i madhë. Po shumë ma i madhë. Dhe mund ti mund nuk e ki dertin që ako me vesh, ako me madhë. Ato se jo njerëzit që menuin për ato, kanë qef. Ashtë edhe si duhet me menu teknikat e sportit që e da. Që tu bëtë më thonë. Dhe regjis e dësë fotografit që i kena përzil me jetë nën dojna ka pak, me diskutu, me fol, e. Që kjo është? Foto është me ekipin e ri që jam Gjilan, United. Është kon, ka qenj loja kunder bashkimet. Ka qenj një loj... Për rezultat, dijet. Po, së me me thonë, zdi, së po fulja përse. Se, më së më gushtat lutna. Po, është ekipa me grupë moshat ma treja, edhe është shumë ekip e mirë, me me thonë, edhe trajnirin e kena shumë të mirë, edhe besoj që edhe në tarëmën, që fësja njësim më forcu si ekip, mujna më konë si ekipa vendore ma e forta. Edhe jemë, po ta është pak Superliga, ka avancu të na, edhe, shumë ekipe tjera kanë marë tja shtetë. Dhe gjëmë, nuk është keshë, As lavdat, që ose e fulja realitetin, se jeni matë mirë, t'jeni matë mirë. A përdejnë se kjetë nga pak që to, po fulj për veti, o, kom e fulj për veti gjithë ditë, në gjithë natën, po kuptën, kur është e realitet që është e dëshmume. Kështu që një e lirë me thonë jena matë mirë, se jena matë mirë. Pik. Bashkimi për shemëll ka eksperiencë të lejtarëve ma shumë. Në e fotografi tjetër, s'ka problem. Tani, flasën e vazhdojmë, po. Kjo është e kombet. Kjo është fantastike. Se nuk do shta gjatë bisedës me të ndërpej me qitë fotografin, se dëshë më dollë të fotografin. Kjo është? E kompet, kur e më zedhë litarja ma mire kompet. Me thonë kjo u konë e njoni prej stafit kompet, që ma ka e fëqmimin. A, më kujtu diska. Kër t'ga hub ku feri, këtë qmimin nuk e ke pasë? Jo, se këm pasë, ju këm shtu, do të thonë e këm pasë... E këm pasë a hërvetës? Po, e këm pasë a hërvetës. Se të nesër, më në ka pasë Bobi Ditlindjen, edhe këm pasë të efsi dhurat, edhe mi thonë. Gjithmonë para, një ditë para se më pasë Bobi Ditlindjen, unë e këm marë ka një qmim. Për në? Dhe me thonë kë u ka në qmimi parë për NBA, po jëmë zgjedhë edhe tri arë tjera MVP. Njëherë me Djem, u 14, këtu, në Kosovë. Herën e dytë, ose herën e parë, që të dyja vlinë ma shumë, e me Djem u konë si turner. Herën e parë jëmë zgjedhë me një kam Suarek, për u 16. Edhe herën e dytë jëmë zgjedhë për që i kena fitu kampionatin, u 14. E që të jënë konë. Tani ka vazhdu kjetë jetë. Qyrë se po të ma shpesh ditë linje për njerë një jetë. Bobi. Në vitu që një. Bobi, sigurisht, në shumë sukses, po bëja një gare. Kemë një fotografi tjetër? Po, këtë gjatë ljojë zikon, apo? Kjo është gjatë stërvitjes. Stërvitjes? Po.
Në kamp. Këto, po? A, jo, kamp. Në kamp. Po, pa, kampi do fëtë. Po. Fantastike. Tjetër fotografi? Kjo është Loj me United. Loj? Po, kur e më konë këtë. Këto? Këtë është, po. Kundër? Bashkimit. Bashkimit, po. Oh, okay. Kjo është e kampet. E kamp, po. Kjo qika është spanjolk. Cila? Që kjo me bistek. A, po, me... Që është, po. Po e qatë, po. Këtu konë gjatë stërvitjes. Tregova pak edhe para emisionit, për se du. Ka, në vetë që i këmë po, edhe fotografit, ka pëlqy mënyra e siguris që e ki në topë. Do më ti topin e ki ndorë, po nuk menon të topi. Thjesht i vishë këshu ka ki të arenin. Qa që ki sigurin në topë. Kjo se ata që jenë pak ma filostor, që të se ka topi i mojnë sytë, a vëdim? Po. Sa unë e këmë po, nështë ta jam gabim. Po ti gjithë më shikimin e ki shumë largë. Ma ka jep edhe babi atë, adin ma ka jep qatë plusin po, po, që... Po është kjo stërvitja, kjo të bëjnë, nuk e bëjnë, nuk është bashkë thjeshtë. Babi për shumë të po, kur e ku mullë krytë, aji... Ose më ka... I kena pas do të pa të njësi, më ka rukë në komë, adin me që krytë nalë, adin me në thërë më ka të regu që me majt krytë nalë. Adin që tani, se në që se këmë në krytë nalë, unë eshe dhe litorin dhe më që është vetë. E kontrolot e rinë, mëndi. Je, a përshet që marrë është ka pa ka vasirë, edhe nuk jam bërë vashë një fotografi tjetër? Kjo është kërë këmë jetë treshe, në Loj, në finale u konë. Po, në kamp. Po, në kamp. Në kamp. Po. Kjo është... Po, vojzat e në ekipi. Ekipi, po. Ekipi. Unë jam konë në Loj, referi bëra pa... Referi... Ja, referi, trajnirë, ja, këtë pas trajnirë. Po, trajnirë i keqaj. Po dhe po, kush ka qina i... është, u konë staff, u konë... Staff, ha? U konë, po, ka marrë vesh për basket, po këta trajnirat e NBA, edhe WNBA, jë nullë ratë, për shumë, ka pas qërë kush një qaj, qatë jem e të kuqe që i përbrejt, qatë jem fome, qatë jallin, po mundët më konë trajner, jë në konë qatë jetë dhe ullë, se... Po dhe më thonë që trajnirin se ke njoftë. Jo, kërkër, asë litarës i këm njoftën. Po, po, litarës, e këptoj, po trajnirin, këgja interesant, këgja... Tani... Se që adin teknikën, se adin asaj ty... Me litore ma problem. E, po, sigurisht, se ki me lujt me to, është dhe ma fështirë. Me kuptu psikologjin e lojës njona tjetërës. Po, s'ke pas problem. Jo. Për shkak se përvoja bët vetëm, e ato me siguri kanë qenë me përvoj. Po. E fond t'ju ka kalzu, kush është... Me e mira. Ljumë, si në gjithështë? Kjo është në United. Apo, oke, këto. Jo, nuk ndër bashkimit. Po, treshe, po. Që të është gjatë stërvitjes. Në kamp? Po, në kamp. Gjatë stërvitjes të e demonstru një ushtrem. E kena pas me pick and roll edhe mu hapë për shot anash. Spjegu pak, për ata që se kuptojnë që ka i bjen kjo? Pick and roll do të me bu screen, me bu block, për mu, për shumë, që fëso në e kam tupin, do të me bu screen, unë më dollë që litori që ma ka bu blokin, mu qelë që unë mi pasu. Ta një kena pas shot. A ka fotografi tjera? Nështë ta, nëse ka, nështë s'pas fotografi tjera. Përvoj interesant. Po. Sinqerisht. Do të pjithë shkort. Së qëfa roli, pa ka shumë e dim, po të është po të pjusë ty që je e fushës. Trajneri sa ka salu në rral të një basketboliste? Lu në rral shumë madhë, përshka kështë trajneri duhet më konë edhe me qëtësu lejtarin, edhe më konë qaj që me mi kaldu lejtari që ka me bo, edhe me ditë të cili lejtar për thu. Jo të qëfar dhe lejtare, do të me di që shme full, adin për shumë, jo edin që është ma tip ma i nervos shumë, me i full ma kështu, që tani mës me eskalu situatën e lejtare, që në loj më konë ma i qetë adin, se në loj dëvynë qëtësia. Do të thotë ti e person që nuk të ndihman me të bërtit në loj, apo të ndihman, që shë ki? Së ndihman. Jo. Ti nështë ti më nëshme më bërtit të mund, në mes lojës, po kur të më dzerë ti ashtë edhe më bërtet, unë si marë
E di që thot për të mirën tem, po si marë kështu. Amo me që... E ndoj që është dikan, këtë bërtet, gjithmon Smik... e dim që ka për sporta, e s'ka bëj individualisht me ty, jo, po? Jo, nuk ndikan shumë, po ka, varë që fa rosti, për shamu. Varë kitë rosti i lojës. Amo me këtë trajnirin që jëm tash, me qëndrimin, jëm të kalu shumë mirë për momentin, shpesoj që kam kalu mirë edhe, edhe matutje, edhe më folj, edhe në stërvitje më folj, aden edhe më tregon për loje sene, edhe që shtët... A je lidera e ekipit? Apo... Unë mënoj që lider i ekipit është kitë ekipa bashkë, si në që se jëmë dhe që unë nuk me kalëzu kur gjejqë. Fantastikë. Edhe lider është edhe trajnire, se edhe trajnire është pjesë e ekipës. Në qofë se për shambull trajneri nuk është okej, okay, aden, asna nuk kena më konë mirë. Në qofë se një nga pilotoret mija nuk është mirë, asunë nuk më konë mirë, se është kejtë punë, ekipë punë. Energie përbashkët. Për shambull në qofë se unë është një qikë që ka roa, aden është më kritë poshtë, a e hujta një do apsh, aden unë komunikeq, aden këmë thonë, hej, hajde bese mirë, është mujna herën tjetër. Aden, me përkra që, kur unë kur zona, për shumë mentalisht ose e upi një dy apshë se nëjë sen, që e me ma bu, hej, po unë se pras ato, unë e bëjtemi në den, po unë e pëthëm që lider do të më konë kitë ekipa bashkë në trejnë. Jo më fokusu të një person e energjia, po me qenë është përndame. Është përndame, se për që ato është ekipor. Edhe pak, po bëjnë në mabet. Mos të konvonu? Jo. Qka ban Etna para lojës, cilat janë, ose cilat janë 2-3 hapat, sekretet, nëse ujna me thonë që Etna me qenë super energjike në loj, me kontrolu vetë vetën, me kontrolu loj, me kontrolu kretë, nëse do më një tregu. Sekretet. Sekretet është, s'mi kalzu krejtë të një marrë. Ti qka du shkalzën? Unë e pyjtjen e shtërova, ti qka du shfaj? Nuk kom sekrete, unë kur e kom menën për me hi në fush, ja thëm vetës, ki me hi me lujt, ose por rina jashtë, së për rina heqë. Kur hi, e kom ekipën, më nuna mi e kitë ekipës të energji të mirë, edhe në qofë se nuk jam në disponim të mirë, ka pas roste, që 3-4 lojë nuk jam konë, unë në disponim të mirë, kur kom hi në 6 ore për më ndru. Po, për shumë, kërë kom po një qikë, pa, sot, diqka hecë mu lujka, aden, të thonë që shtët, unë e hejbe qaj të folë, hecë, hecë, ato kanë ardhë, në tash zbën milion musafirët me najtë. Edhe më ndetë, anë, aden... Të e lujtë me psikologjinë, shumë dobe. Aden, mi apë motiv, edhe pse në shtonë nuk jam konë mirë, një mundu me i motivu. Edhe pëse në shtanë nuk e kom pas njëjtën për kona jam, po dë qika po, dë ju. E kjo është... Po kjo është, po tash nuk me mu bazu në ato. Tash më nësëmë. E kuptova. Tash edhe i pyte të fundit. A me ndonë ti që është me ndajon, që në qoftë se... Dë më thonë, ekipi që e fitën, e fitën që më thonë, lojën psikologjike, realisht e ka fitur lojën. Po, e vërtet. Se në momentin që bjen psikologjikisht, ti po më do këtë rektarja zirë me hinë fushë së smujnë me të ndimu. Se në që të shojnë ty në lojë që je krejt down, a i kur tenë që ako me bëhën e mërë, kjoj sensu më bëhën i në lojë ke, që ako me bëhën, dhe dhe në falem qështë. Edna, falem dhe erit shumë, veçan erisht, që këndo kohë me ardhë, sinqerisht në mderu, mu emisionin shikus, s'ka mas një fje dyshimi që janë super të knaqën, që me karjerën tënde, me punën tënde, me vullnetin tënë për me vazhdu. Këtë fanel që e kam unë e veshën është e jotja. Do është në shikosë mëra pashkën edhe gjipi. Kjo. Edhe njëpë nuk e kam javon. Po mas emisionit e me shkru. Edhe me mojtë në shumë knajtësi kujtim prej emisionit që i konë tënë. Edhe uroj edhe jam i bindën që kom ardhë onë me nusën e me djallin, me të pa në ndeshje që kemi zhvillu në FIBA,
Double MBA, ai thë? Double MBA, po. Dishysh këna me qenë pjesë? A këna me qenë pjesë për... Për mes televizorit, da. Dishysh këna me qenë pjesë? Ka një derit shumë. Edhe me përkra, në ato që ka mujmë. Emisioni që e bëmë sonte, ka qenë krek pot me të përkra. Nuk e di sa ku mujtë, po në aqë sa ku pasë. Ka një derit shumë. Shumë ka një derit. Dhe është në shikus, sporti është shnet. E jo kështë shneti. Po shnet mare po flasë për shëndet. Luni basket, qështëmonin, mahole, jashtë mahole, me tëpe, pa tëpe, mothe, dothe, qështëmonin se, shko një ta njatë jenë altë në FIBA e NBA, jenë FIFA, shko një me basket, ku që hini dikone, jesë më stjamnit. Pa është në shikus, fëndirë shumë që në ndoqet, kjo ishte Etna Recepi, basketbolistja jonë fantastike, këtë sytë për saj, i urojmë me gjëzanë shumë suksese. Dhe në emision në rallës, shnet e gjithë mirat.